Del në gjami e man ligjirat. E ndëgjën ligjiratën 10-15 veta, 20 veta, 50 veta. Del në internet e ndëgjën 1000 veta, 5000 veta, 10000 veta. Mirë po ti për balë qendra televizoreve, qendra emisioneve, qendra shkollave, qendra fakulteteve, ti e kur një send? Ti e kur gjo? Për sëri, vinë atë thënë, hoxhallarët për jashpërlajnë trunin njerëzve. Po si ka muzi hoxha me jashpërlajnë trunin njerëzve, kur hoxha e ka një saat në gjami besimtarin të pranishëm, edhe ka menzi një kanal të YouTube-it që jalon si dritare komunikimit me shëqërin, ati e ki pin 7 deri një e kin shkoll, kur vjeri pi shkolle i ka 100 programe të telefonit, aplikacionin telefon, i ka 100 kanale televizive, do të ki programe të lëjlojshme, ki programe joshese, ki programe që janë trend, mësë va përmeni emna tash për me bo reklam, me qindra programe, me mija figura që ofronë si idole, idhuj, se idol është idhuj, si idhuj me mija, nëse në meke kanë qenë 365 idhuj, për çdo ditë kanë idhuj, sot rinia e botës ka me mija dhe dhjetra mija idhuj që i paraqiten për para, si aktor, si këngëtar, si modele, si model, me mija. Këtë ata, edhe e keni pa edhe gjuhën që i përdoret, cilin aktore adhuron ti? Adhuron ti, idhuj, idhuj, që ajo ofrohet si model tek rinja jonë. Këtë të ata i kanë, ti me nxi më një qësh gjamije që të lonë me folë, edhe me nxi se me zdole nxerë qatë fjallin tonin në internet, hoxhallart për jashpërlajnë trunin. Hoxhallart po përdorin demagogji, hoxhallart po i mashtrojnë njerëzit, hoxhallart. Edhe normalisht pastaj ndërkohë gjejnë disa gabime prej jo hoxhallarve, njerëzit që shtiren si hoxhallarve, edhe ato i bëjnë me bujt madhe, me qëllim që me i, do më thonë, me i paraqit në fotografin një të vërtet, por me gjithë atë, njeri i beson asaj që i beson zemra. Edhe kur del fjala pi zemrës, edhe dhe përton zemrë ajo zemrë vend, e mashtrimet që përdoren grafika, dizajni, teknologjia për të kriju pame joshese, pame tërheqese, ato për momentit ma gjepsojnë. A më ngelen vetëm se parasyve tu. Nuk dhe përtojnë asë trunin tanë, asë zemrën tonë. Andaj, Musa a.s. kur balafaqu me sihirbazët e faraonit, qka tha Allah i madhishëm? Tha i magjepsojnë sytë e njerëzve të pranishëm në atë balafaqim. Dhe është mashtrim optik. Edhe kretë kjo që ofronë sot teknologjia, bote e medjas, showbizi, idhujt e shumë që i ofrojnë, është për të mashtru shikimin e njerëzve. Edhe kini pasë a japin rënsi ata dizajnit, grafikës, teknologjis, dhe thot, veshmbathjes, kostimografis, studiove, i japin rënsi të jashtëzakonshme me miliona euro harxhohen, këtë emisionet e mëdhaja dhe thot, i kipash, ndriqimin, sa kamera, qëfar kamera kanë, këtë kjo, mirë pon, kjo është detesit. Asë tru nuk depërton, asë zemër. E fjala Allahut Mujerat, përshka këse është e vërtet, ajo del për zemër, sepse na e besojmë këtë që e themi, edhe kur del për zemër, ajo shkon edhe zeven zemër. Edhe kur zemë një fjalë ven zemër, motis mund është me shkullatë të për zemër. Ande puna e imani, si ku që ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, është imani ze vend ose shon rojnë në zemën e njerëzve. Edhe për këtë shkak të gjithë besimtarët që e pranojnë islamin me bindje, nuk ndodh me lonë islamin pastaj. Ku ndodhi biseda mes mbretit
Bizantin në atë koromake edhe Sufja, Ebu Sufjanit. A ndodhë që dikosh pe tymve i tharve të Muhammedit, me braktis islamin, i mlefosur në islami pasi që e pranë të thëtë kur të nëthë. Pse se ka hi islamin në zemër, ka dhe përtu në zemër dhe normalisht nuk del për zemërës në asë një rast. Edhe për këtë shkak, ajo që e fillum në këtë biset, është që na kemi nevoj për me e avansu gjuhën e komunikimit dhe me shfizu këtë mundësi teknologjike që kemi, që fjala jonë me gjithë është e vërtet, fjala Allahut e Islamit, tjetë edhe bukur e thanun, edhe mirë e renditun, edhe të ketë pesh logjike, ketë pesh filozofike, pesh argumentimi shkencor, që depërton edhe të bëhet i rëndë në zemrën e atyve që e pranojnë, dhe të mos ketë mundësi mo me lëviz e njëri për Islamit. Allahu i madhreshëm, këtë sura, sura në Ahqaf, e filloj me disa ajete që fletë për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, të të walledhine keferu amma undhiru mu'ridhun, jo besimtarët, ja kthejnë shpinën vërrejtjeve që u abëjnë për nga mërët e Zotit. Edhe sot, na jemi dëshmitar, se jo besimtarët, qafirat, nuk i përfilin thirjet e besimtarëve. Ish përfilin ato dhe u akthejnë shpinën, kjo është e vërtet. Mirë po, në anë tjetër për nga mërët e Zotit, në vazhdimisht, janë mundu mu sjell argumente të fuqishme bindëse atyre. Duke përdor edhe fuqin e elekuencës, fuqin e fuqis shprehimore, gjuhësore që kanë pas për nga mërët e Zotit, po edhe mrekullit mucizet. Gjitha këte kanë përdor për të bindë popujt e tyre në vërtetësin e misionit e tyre. Me gjitha te, jo të gjithë e kanë pranu atë fuqi gjuhësore që kanë pas, atë parsëti morale që kanë pas, edhe ato mrekulli mucizi që kanë pas. Edhe nëse në atë ko, kështu janë sjetë për nga mërtë, e popujt e për nga mërtë e vetë, normalisht se edhe sot, me trashimtarët e për nga mërtë, kam qenë e njëta. Shtoja kësaj se na sot kemi mrekulli, por e kemi qka fuqin e argumentit, i cili argument sot nuk lejohet mu përhap në për mediat dominante në bot, mirë po e ka sjellë Allahu i madhëshëm mundësin e medjave alternative dhe njerëzit të shohin mrekullit e pranimit të islamit për njerëzve që mas paku është prit pranimi islamit. Për shembull, kur një prift katolik ose një prift ortodoks mas 20-30 viteve shërbim të krishterimit me titull akademik nuk është i qetë edhe i rahatshëm në punën që e bën vetë, edhe fillon me lexu për islamin megjithse ka pas urrejtje të madhe ndaj islamit dhe ka qenë shkaku kryesor që të pengon njerëzit të afrohen leximit të islamit, kur ai vetë ka fillu të lezoje, është bindë se islami është feja e vërtet dhe se këtë ajo që ai ka folë deri tash nuk është e vërtet as pak. E tash rasti i këti priftit jo musliman që bëhot musliman është për mrekullive. Edhe si kur delkin në emisionet televizive me folë, atër normalisht numri atyre që pranë islami ka më ka shumë imam. Edhe pse na imi dëshmitar, fatmirësisht, si kur se thasht në, prej medjeve alternative, se kemi një numër të madhë prifti rus, prifti sërb, prifti malezes, këtë janë dalin si prift me veshën e tyre, pa e ndru fenë, thënë veç e islami mundet me erujt rinin nga degenerimi moral, me sistemin e mbulimit të vajzave me shamia, dhe sistemin në mëllën e mbrojtjes e familjes. Dhe të na tjetë këtë kemi dështu. Dhe të kalaja e fundit, bedemi i fundit që nuk ka shembë është kalaja e islamit. Shive, dhe në tre figurat që i keni pa videot në për internet besoj, prift rus, prift sërb, prift malezes,
ortodoks dalin me veshmatin e tyre dhe thënë që veç islami mundet me mbrojt njerëzimin nga shkatrimi dhe dënjërimi. Në përmes sistemit të mbulesës islame, që e mbron vajzën muslimane nga dënjërimi dhe e mbron djalin e ri nga dënjërimi. Dhe pas të nërmaj sistemi islami për ta mbrojt familje. Tash, dalin e këtyre deklaratave është njëra prej argumenteve që të regon e përsin e islamit. Dhe është një prej mucizeve, kushtimisht për përdori këtë term, bashkohore për me të regu se, ej, islami është fejë e vërtit. Edhe normalisht numri shumë njerëzve që kanë qenë armisht të islamit dhe pastaj duke studiu islamin për ta demantu atë janë bo musliman. Por, ajo që neve në angelesit dhe tyrë është njohja e mirë e islamit dhe prezentimi i mirë i islamit. Edhe këtu përsëri duhet them atë që thash ndërkohë, edhe për ne hoxhallarët, edhe për ju si xhamatli, do thotë kemi shumë për të punuar. Kemi shumë për të lexuar. Kemi shumë për të medituar, kemi shumë për të analizuar. Dhe kemi shumë për të u zhvilluar në mënyrën e komunikimit me tjerët në sferën e ofrimit të islamit. Edhe këtu normalisht na mungojnë shumë gjëra. Megjithse në shumë veprime jemi në nivele primitive, nivele fillestare, veç fuqia e argumentit të islamit është ajo që i demanton gjithë ato